Hajde ta dëgjojna veç pak Elionën edhe t'ju tregoj çka është e vërteta ashtu. Sa të po bërë unë me këtë? Qiti vete, më farë bodare. Kush? Ma bëni të unë që... Më bë, i thash të oh my God, se ka pakesën kishte të mijat, kur e këqyre emrin Artan, thash, fuck, e këqyre të unë, thash, oh my God, na kanë sjell partner, a dhe na kanë sjell të njëjtat, a dhe çka më bëni bodare. Nësa, tha, po, si me Benitin i kena bli ma përpara, para se më unë i kena bli të njëjta. Bro, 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 bro. Oh, that's a bomb. Po, pse, ai me mu shumë rëshe. That's a bomb. A big bomb. The thing is që qëta, because të gjithë dhe mundi po është me collab, it was like, Yeah, it was crazy. Atëherë, une ju tregoj juve që Toni haber nuk ka kush u Benita. Madje, kur nuk janë taku bashk. Përveç kësajna, jo që nuk janë taku bashk, por Toni jashtë e ka pas një mos pëlqim për Benitën, ta them kështu. A jeni tu më kuptu, mos pëlqim për Benitën. E kuptoj që Lundrimi dhe Klodi edhe pak kjo Eliona po menojnë që janë shumë lojtar, po janë të ja huq me të madhen.